Si që partive s'klasin anyway, sa aty zihën qullat, kur du të me hi e kur... Asata që janë larguose, janë fut, nuk e flasin si fenomen, por fatke si shë ndodhë, gjë që edhe dikton rrjedhën kushtrim të prezencës në kuvend, edhe fatke si shë ne kemi këto kulloj kuvendesh ku shumica prej deputetëve vezdi nësë me ledzu. Për shak se dikush e premton, që ki ti futu në listë dhe ki mu bo deputet të krymësh. Do me thonë, dikush tjetër kujdeset për votën e ti, që me ufund në parlament, dhe jo pak ka rastet e tila fatkesisht në kuvendit. Nuk o me rëndësi kush voton, po o me rëndësi aj që numëron. Kështu që kjo pëndodhë, për shush në drejqët, nështë është temë që du të me diskutu prapë. Të anë e lezit nuk është fështirë me e konfirmua ka pasur apo jo forma të shkeljes ligjore që kanë qutë drejt rivotimit. Pamin që sa po e pam, unë nuk e besoj që kandidati i PDK-së është i pavedishëm që ka bënë. Unë nuk e kuptoj edhe nuk e kam si informacion, a ka qenë akreditun kështu i vëzhgus apo jo?